Xhamia është vendi ku çdo musliman thot lutjet e tij drejtuar Allahut. Por ky vend i shenjt për rreth 50 çifte gjakovare, çdo vit bëhet edhe folje dashurie. Pasi që nën tingujt e duave, ata kur urzojnë dashurinë e tyre, para krye imamit. Martesa islame, apo ajo që njihet si nika, përfshin disa procedura, ku parimisht kërkohet plotësimi i disa kushteve. Si thelbësore, është mosha dhe pëlqimi i vendimit nga familia. Përndryshe, martesa është një prej obligimeve fetare për disa njerëz të cilët dëshirojnë të lidhin kontratë faktikisht mes burrit dhe gruas, e që ata vinë në vendin tonë duke i plusuar disa kushte, prej kushteve themelore është mosha, pra moshëritur, të kenë vetdije, të jenë të shëndosh psikikisht dhe fizikisht, por edhe pëlqimin e familjes dhe pëlqimin e palmit. Shtime dhe tritan që të bëjnë edhe kurorëzimin komunal, pra në komune. Duke kërkuar që zakonet shqiptare të mos lihen pasdore, Hoxh Visar Koshi ka disa porosi për të gjithë ata që celebrimin e dashurisë e bëjnë në këtë formë. Ne i këshillojmë të rinjët tanë që të kenë kujdes në hapat e jetës që do të vinë pas martesës, sepse me martesë nuk është që çdo gjë do të zgjidhet, por do të hapet një horizont i ri, i cili më pastaj njeriu do ta kuptoj veten se çfarë pozicioni ose çfarë peshë ka në shoqëni, e sidomos kur bëhet prind. Ne i këshillojmë dhe i ftojmë të rinjët tanë dhe të rinjët tona që ata të përzgjedhin më të mirën e mundshme. Edhe e mira mundshme është të përzgjedhin në fen islamet të thuat aty moralin e mirë, fen e mirë. Por jo vetëm kjo, por duhet përzgjedhur pak a shumë edhe pozitën çfarë e keti. Dhe më thonë, ta përzgjedhim njëri tjetërin ashtu që të jenë të përafërt me njëri tjetërin, si për nga shkollimi, kultura, pozita në shoqëri e kështu me radhë, e sidomos nga edukata. Mehri e cila njihet si dhurat për nusën është kusht obligativ tek martesat islame. E me premtimin për plotësimin e kësaj kërkese, dhëndri obligohet që këtë dhurat t'ja siguroj gruas edhe në rast të ndarjes. Varësisht prej kushteve të cilat i kanë familjet, kryesisht ne shpjegojmë aspektin fetar, pra feja nuk kërkon as maksimumin, por edhe as minimumin. Mehri është dhurata, cila jepet bashkëshortës, ndahet në dy pjesë. Pjesa e parë është pjesa paramartesore, pra mehri, dhurata që jepet nusës, është pjesa cila jepet për ta përgatitur nusën dhe konsiderohet çdo gjë që ka vlerë dhe që e posedon nusja. Për shembull, rrobat, dukati, ari, pjesët ose gjërat elementare që i nevojiten nusës për përgatitje kështu me radhë, pra gjitha këto janë dhurata të cilat mund të llogaritën si dhurata. Neve këtu nuk na interesojnë detajet, sepse detajet nuk jemi për me ditë këtu, por na intereson shuma sa është shpenzu, prafërsisht, dhe shkruhet në libër si dëshmi që i ka marrë nusja. Në anën tjetër, pjesa dytë është pjesa pas martesës,
dhe ajo konsiderohet prej momentin kur martohesh deri në momentin sa të zgjat martesa, pra deri në fund të jetës. Nëse nuk ja ka dhën, shamu, nuk ja ka dhën, atëherë ka për obligim nëse bëhet ndarja. Megjithse jo shumë i dëshiruar, por i lejuar, shkurërzimi në këtë martesë nuk mund të bëhet pa plotësimin e disa kritereve. Aja lloj martese që është bërë, pra një qarë që është bërë, mund të ndodhë edhe që njerëzit të shkurëzohen. Për shembull, mbrenda vitit ne kemi për shembull një rast apo dy raste që mund të ndodhin. Për shkaqe të ndryshme, shkaqe të cilat janë objektive dhe subjektive, shpesh herë për ne janë të pa pranueshme në farë forme. Shkurëzimi nuk mund të ndodhë përderisa ti e bën një kërkesë dhe duhet të shkojë një kohë 3-4 muaj e 10 ditë për gruan, sepse edhe gruaja duhet të jetë e lirë për të shkurëzuar. Domethënë nëse është me barë ose diçka tjetër. Nëse gruaja nuk i ka marrë dhuratat të cilat ja ka premtuar burri gjatë martesës, ajo është një kusht që duhet me u plotësuar ato për më ndodh shkurëzimi. Për shembull, nëse burri ti ka premtuar një dhuratë martesore, e cila nuk është realizuar, pra ai ka faktikisht borxhet kashi bashortës, edhe nëse ndodh shkurëzimi duhet t'ja paguaj, t'ja dhuroj. Ndarja nuk duket shumë e lehtë, sepse varësisht arsyeve, pala e nusës mund të kërkoj edhe dëm shpërblim. Vetëm nëse është e dëmtuar në njëra palë, tash në këtë rast, po marë ekstremin e mundshëm, që nuk ndodhë, po marë, nëse burri dëshërën të ndodhët nga gruja, pa shkaqe. Vetëm thotë nuk e dua, nuk dua të vazhdoj jetën me të, nuk më ka bëhë asë gjë keq, mirë po nuk e dua mo. Këtë e ndarje pa shkaqe, atëhere familja ka pas rast dhe kur ka kërku një dëm shpërblim për kohën edhe për sakrificën që ka dhënë gruaja në atë shtëpi, shpeshherë janë mbledh burrat, janë mbledh njerëzit, familjet, edhe janë marrë vesh mes vete. Kryesisht ka qenë një dëm shpërblim, kryesisht mesatarisht një martesë. Vlera një martese. Kurorzimi i dashurisë përmes martesave të tilla, sado në numër të vogël, sërish mbetet njëra ndër pjesët më të rëndësishme të kulturës së fesë islame.